Mirëmëngjes e dashur Ledja. Pyetjes tënde se si unë po ja kaloj këto ditë në karantinë, çfarë po ndodh me mua këto ditë në karantinë? Ditët e para ishin shokuese, siç ishin për të gjithë, nga një natyrë që unë jam, që jam mësuar gjithmonë të vrapoj, të punoj. U mbylla dhe por ishtë vërtetës kjo më shokoi pak, bësha nervoze, ju futa shpis me themeli, fillova të mendoj një gjë tjetër, bashkë me një mikën time në biseda dhe sipër, po që të bëjmë se duhet të bëjmë diçka, se kështu pa punë nuk rrihet. Tërë në lindi ideja që, ajo kishte një ndërmarrje fasonerie, në lindi ideja që të prodhoni maska, kishte edhe materialin shumë të mirë, certifikuar natyrisht, të prodhoni maska dhe t'i japim ato me një çmim shumë të arsyeshëm, as pak abuziv, madje shumë më të lirë në treg se kushdo tjetër. Kështu që fillova të ndryshoj ditën time, nga ato ditë që rria të gjithë ditët brenda dhe dilja vetëm një herë në javë për emisionin, sepse komunikimin publik ne nuk hoqëm dorë. Dhe kështu i dhash një tjetër kuptim ditës time, dita ime fillon në orën 8:30 dhe besoj do të mbaroj rreth orës 17:30. Ajo që ndjej keqardhje në këto momente është situata dhe klima shumë e brisht që ka qenë, por këtë herë është edhe më e fortë për biznesin. Biznesi është një aset kombëtar, të cilët ne duhet ta shohim të gjithë si një të tillë. Nuk është politika, janë mjekët, natyrisht është biznesi, janë dhe disa profesione tjera që janë vërtet asete kombëtare. E për ta ne duhet të jemi të gjithë mirënjohës, duhet të mendojmë seriozisht dhe kjo do të ishte thirrja ime dhe të veprojmë seriozisht. Një bravo dhe stafit tuaj që komunikonin këto ditë me publikun dhe me urimin e mirë që kjo gjendje të mbyllet sa më shpejt, me lajme sa më pozitive për mbar njerëzimit, unë të them mirupafshim.